Kënga më e fundit e këngëtarit Shkodran Luiz Elixir është kthyer në trend në Shqipëri. Fansat të shumë kanë postuar video duke kërcyer në ritmet e këngës kthe. Trend të cilit ju bashkua edhe vetë çifti Kera Luiz. Ndërkohë kënga aktualisht numëron 2.1 milion klikime në kanalin zyrtar të Luiz Elixir në YouTube dhe është kënga trend në Shqipëri. Kujtojmë se në një projekt para disa muajve eksperti IT-s, Pesmir Semanaj theksoi se të vetmit këngëtar shqiptar të cilët nuk blejnë klikime në kanalin YouTube janë Alban Skënderia dhe Luiz Elli, duke theksuar se klikimet e tyre janë reale. Ndërkohë në një verifikim të fundit, Semana theksoi se Luizi ka grumbulluar 85% të hashtagu në platformën Twitter në 30 ditet e fundit në krahasim me personazhin më të përfolur në edicionin aktual të Big Brother VIP Romeo Veshaj. Një detaj interesant është vërre së fundi gjithashtu në Google, se nëse kërkon me fjalet më i madhe në vend, të shfaqen gjithashtu fotot e këngëtarit Luiz Elli.